Për shëndetja e të ndëruar shikuës pëndisht një edicionin e lajmeve të orës një mbëdhjet në televizionin publik të Kosovës. Situata emergjente e shkaktuar nga vërshimet e befasishme në Evropën përëndimore po vazhdon. Êshtë bërë ditur se deri më tani nga përmbytjet në Gjermani, numri të vdekurve ka arritur në 133, nërka që numri i viktimave nga përmbytjet në gjithë Evropën përëndimore a rriti në 150. Gjermania dhe Belgjika janë shtetet më të goditura evropiane nga përmbytjet ku në Belgjik janë raportuar të pak të një të vdekur. Që situata të jetë edhe më e rëndë, disa meteorolog kam paralajmruar se këj mund të mos jetë fundi kësa i valet të vërshimeve, por se ato dhëtë mund të vazhdojnë të përhapën edhe për së paku një zet e katëror, duke përfshirë pjesë të tjera të Evropës përëndimore dhe asaj qëndrore. Ministria e punve të jashtme dhe diasporës ka njoftuar se nuk ka viktima e as të lënduar me shtetësi kosovare në zonat e përmbytura në Evropën përendimore. Në njoftim thuet se nga raportet e misioneve të Kosovës në këto shtete, deri sot është kontaktua në dy raste, ambasada e Kosovës në Berlin, si dhe konsulata e përgjithshme në Düsseldorf. të cilat kanë asistuar në dy raste në identifikimin e një familje dhe një personi tjetër të cilët kishin rezultuar të humbur në rajonet e prekura nga përmbytjet. Instituti Hidrometeorologik i Kosovës njofton se nuk ka rezik për përmbytjet lumore në Kosovë. Si pas njoftimit, në lumen kryesor nuk parashrije të ketë lëkundje të theksuar të niveleve dhe prurjeve të ujit pra nda edhe nuk do të ketë rezik nga përmbytjet. Institut, instituti i po ashtu një se nga sot e deri më nëntë më vjetë korek, pritë të ketë rish reshje të shiu të cila do tjenë të intenzitetit të ullët, që mund tjenë të shoqruara me shtrëngata dhe her pas her me shkarkime rufesh, si dhe me mundësi breshëri. Ka filuar se anca ndaj zurtarve komunal të rajonit të Dugajgjinit të cilët u arëstuan 2 dit më parë. Në Nën masa të repta, sigur je, udhetsit e urbanizmit në pej, deçan, klin dhe istog, janë siel para gjukatës së pejës për të përbalur me kërkesën e prokuroris për caktimin e para burgimit. Së bashku me ta janë siel edhe gjash zhurtarët të tjerë të këtyre komunave të cilët po dyshohen për përfshirje në afera korruptive. Ata u arestuan dy dit më parë në një aksion të gjërë të krimeve ekonomike në nudheqen e pes prokurorve pe janë. Të hënë në Bruxelles mbahet bahat takimi nivellit të lartë në kuadrë të dialogut Prishtin-Beograd. Në ndërmjetësimin e përfajcuasit të lartë, Gjozef Borrell dhe Mboshtetin e përfajcuasit special të bashkimit Evropian Miroslav Lajçak do të takohen Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe Presidenti i Sërbis Aleksandr Vucic. Takimi do të përqëndroat në diskutimin e progresit të arritur dheri më tani dhe hapa të ardhë shumë të dialogut. Vajzdojmë tutje, rëthores 5.20 të mëngjesit të sotëm është raportuar për një objekt të përfshirë nga zjari në Lipjan. Policia dhe zjarëfiksit me njëherë ka ndalë në vendin e nxarjes. Nuk raportohet për ndonje përson të lënduar, përveç dëmeve të konsiderueshme materiale, ka thënë zëdhënsi i policis Agron Borovci, duke shtuar se policia ka njësu në e veprimeve për zbarjen e rëthanave të nxarjes. Situata me COVID-19 në Kosovë po vazhdojnë të jetë stabile. Ndërkohë në 24 orët e fundit janë dhën mbi 11500 dozat të vaksinës kundër COVID-19. Prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhën mbi 3000 dozat të vaksinës. Filmi prestigjoz i festivali prestigjoz i filmit në Cannes sonte përmbyllet me ndarjen e çmimeve kryesore. Mbrëm është shfaqur premier pa vend i Samir Karahodës. Ky film garon në kategorinë kryesore të filmave të shkurtër për palmen e artë. Filmi pa vend i zhanrit docu-fiction përcjell përpjekjet e vazhdueshme të jetonit dhe Ermeganit të udheqën nga treneri i tyre Rifati që të mbajnë sportin e ping-pongut gjallë duke zhvilluar generatat të reja të ping-ponistve. Në këtë edicion është shfaqur edhe premier filmi Luaneshat e Kodrës i Luana Bajramit në kuadrë të programit Directors Fortnight. Në premier, mori pjesë edhe Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili shkojnë në kanë për të bështetur dy filmat të partë të produar nga Kosova dhe në bashkë prodhim me Kosovën që shfaqim premierat në festivalin më të rëndësishëm të filmit në botë atë të kanës. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e radhës të orës 12. Falem derit për mëmendje, miru pafshim.